aktet e shtatëtorit nuk janë protest, ajo nuk është protest, ajo është një kryengritje, ngritje, është një akt kundër rendit kushtetus, është një akt i dhunshëm, që një e ashtu kjuajtur parti, po që nuk është parti faktikisht, po është një organizat kriminale, merë mbleth rrëdh vetës vetë, bashkëpunëtorët shumët, të cilët i bashkon aty, jo militantizmi, si shton disa të si janë militant të partiz demokratike, aty militant të partiz demokratike, votust të partiz demokratike, uh, u dhejqës të, të seksioneve e të tjera të kjarqeve uh, të partiz demokratike, ata që me të vërtet uh, kanë përqafuar idealin e kësaj partije edhe që uh, luftojnë si opozit e vërtet, ata nuk ishin faktikisht në këtë krye ngritje. Në këtë krye ngritje ishin bashkëpuntorët në krim të Sali Berishës, por dhe ata që kam përfituar prej ti dhe që nuk beshin më shumë se 3.000 veta. Vetëm u dheqje, do më thënë u dheqje në partiz demokratike, këshilë komtarë, edhe strukturat tjera, kryetar, degësh, e seksionesh tjera, partia demokratike ka 13.000. Dhe sigur ka 13.000 të vinin, ajo protest do të ishte edhe uh, 5 her me me madhe se sa ish, 4 her me madhe se sa ishte, kurse faktikisht atje vajti vetëm organizata kriminale dhe kjo organizat kriminale nuk vajti të protestonte nuk vajti të bende mosbindje civile, se mosbindje civile e para bëjnë civilet, e para bëjnë qytetarët, nuk bëjnë partit politike, nuk bëjnë organizatat kriminale mosbindje civile, por ajo më kryesorja, nëse flasim për mosbindje civile, mosbindje civile do të thotë që ti je nga më paqësorët dhe ti pretë që të dhunoj shteti, të dhunoj policia e të tjera, dhe ti reziston dhe mosbindjen civile ne na i ka dhen praktikat e, e ndërkomtare, praktikat botrore, të gandit po e po, të Luther Kingut po e po, e të tjera. Kështu që në shdo pikpamje, pamje, marja e urë zjarit, pregatitja e bombave, e molotovve, edhe e flakadanve, e, sulmi dhe institucioneve të shtetit, të kësaj organizate me 3.000 veta, dhe shkatërimi i pasurisë publike në atë mënyrë vandale, uh, si kur ta keshë, do më thënë edhe maldin e babajtë se bën kurë në kurë, shu se këtë shenjtë dhe ruan, por si kur tishte, do më thënë, si kur tishte kjo pasuri e, e atyre që kanë bërë genocid në i Shqipëriz dhe Shqiptarve, se në tyre mund të justifikohë, se kanë bërë genocid Serbia, edhe po jash problem këshu atje në, në Beograd, do më thënë, pasurive të tyre, edhe mund të justifikohë por që t'ja bësh vendit tëndë, popullit tëndë e të tjera, do të t'je më keqë se serbët, dhe në një situatë t'il, kjo kualifikohet si kry e ngritje në bazdeni 221 të kodit penal, dhe ata që ishin në këta 3.000, kush ishin më të flaktit dhe më të zjartit, dhe ata që i përdorën dhe i hodhën dhe i kam pregatitur këto... këto mjetë e lufte kundër institucioneve të shtetit, ata minimumin e kanë burgim të përjetëshëm. Pra, në këtë drejtim, si organizatorët dhe këta, duhet të dënojen për këtë vepër penale. Aqë më shumë, ja ta e mbyllo. Aqë më shumë, që brenda këture 3.000 vetave, si kurse u a thamë, dhe si kurse u vërtetua, 200 prej tyre ishin të panjohur, ishin me maska, ishin dalë ka edhës, brenda Shqipërisë për dhe ki u futu në kufiri për ta bërë një masakër si të tilë si që bërë datër 7-etorë dhe ki ta qoshë këtë qeshtje me 4-5 persona të pandehur ki muar në këta të, të, të ndal, ndaluar apo të proceduar për protest paliqme e të tjera, është një turp i shtetit ligjor, është një turp i institucioneve edhe i policisë së shtetit, për do tjetë dhe një turp i prokurorisë, në rrasë e ajo nuk e trajton të tilë problemin. Dhe në të kuadrë tashme, do bëhet edhe padia civile në procesin penal dhe gjitha këto dëme, jo thjesht dhe vetëm djekit e karikeve, për edhe gjitha këto dëme që u bënë pasurive publike po, gjatë sajkoj, po. duhet i paguajnë këta horra ka, që organizuan organizuar nuk, këta, nuk, cikur, këtë krujnë ngritje. Duket sikur ka një mosë funksionimi disë, flamunë, nogës dhe gazment bardit, sepse duket sikur nuk po i mobilizojnë të masat sa duhet. Ju vetë si e shikoni këtë dyshe politike cila cila drikton, e cila drejtoj protestën e cila drejton petejat politike? Kemi të bëjmë, kur them një organizat kriminale, i bashkon vetëm krimi, i bashkojnë vetëm aktet e dhunës, i bashkojnë vetëm vandalizmat, i bashkojnë do më dhenë vetëm kundër liqëmërit, se jetë jetër këta nuk i bashkonë, këta s'kan ideal, këta janë pacip në shdo loj pikpamje. Ju i shikoni dhe kjo dyshe. Kjo dyshe luftoj me njëre tjetërin dhe uvran në të tjanar me njëri tjetërin ati të selia e partiz demokratike në luftën civile që bënë dhe nuk lan akuz pa bërë kundër njëri tjetërit. Në rase unë bërë akalzimin penal kundër flamur në okës për korupcion të lartë shtetror me pasaportat e Shqipëris që qaqmimi uvuri dhe me përsëritjen e asaj kontrate që beri me atë shokërinë koncensionare kur duhet ta merte shteti shqiptarë, ajë përsëria la privatit edhe duke i humbur shqiprizë dhe shqiptarëve miliona euro edhe në kalzimin që i bera për korupcionin e lartë shtetrorë me villin që kë ishte në gjinin e lalizit dhe me ato shtëpi që u dha deri në Sarand njerëzve pjesëtarëve të vet duke shpërdoruar detyrën edhe të ministrit të brendshëm, po edhe të atij të drejtuesit të entit kombëtar të banesave Kurish e të tjera, të gjitha këto kallëzime penale apo me aferën e ndyrë këtu korruptive në shtëpinë që ka te liçeni bashkë me Shkelzem Berishën, një katër të, të, të gjitha këto i bëra sepse i dëgova edhe nga goja e Gazmend Bardhit i cili i kalzoj pra, këto... Gazmen Bati ka qenë një prej një Po i të mund bërë kalzimin e ishte do më dhe në edhe një si dëshmitar që i besu shumë si pas meje, sepse duke qenë kryetari grupit parlamentar të partijës demokratike, duke qenë uh, sekretari se për dhe gjithë dhe shumë për. i kësaj partije, unë vlerësoja që krasë provëve tjera që kisha dhe kisha shumë, po edhe kjo është i proverënësishme. Tanja i pat, pat turp e pat sip, ata bëjmë bashkë edhe dalim për djegu Shqiprinë bashk. Pra, element të tilë ke brenda në këtë organizatë kriminale, edhe nuk mund të vend Shqipria dhe Shqiptarët, nuk mund të vend militantët e partijës demokratike votusë, të partijës demokratike të ven pas dysheve të tila, sepse ata nuk janë dele, ata shikojnë, ata të ata vrojtojnë dhe kur shikojnë akte të kësaj natyre, do mos do të distancohen, do mos do largohen dhe do mos do të lënë ty thjesht edhe vetëm me gisht në gojë, të lënë thjesht dhe vetëm me ata 3000 organizatën tënde kriminale por që stjapi kur mbështetje bështetje populore. Dhe kjo është arsueja që njerëzit nuk i bashkohen me kësaj alternative. A që më shumë, që s'ka si të bashkohen, sepse u a thash dhe njerë, shqiptarët janë zgjuar, dhe kur them shqiptarët kanë parasysh gjitha krahat politik të tyre, pavarësisht bindjeve politike që kanë, po janë zgjuar dhe ata kur shikojnë që Sali Berisha në vitin 1992 kur hedhin pushtet, deklaroi vetëm një shtëpi aty afër stacionit trenit me me dy dhoma e një kuzhinë dhe atje në katin e katërt ku ishte dhe s'kishte asnjë lloj tjetër nuk deklaroi dhe tashmë i dalin vetëm nga hetimi i kompleksit partizani, 51 pasurit paluqme, duke filluar me villa e me nga uh, Athina e Greqis, në lagjen më të pasur të Greqis, e të vazhdoj në uh, Holandë, edhe në Belgjikë, e në uh, Hungari, edhe në, në uh, Itali, e në Zvicër, dhe pasaj vila këtu në Shqipëri e apartamente edhe ndërtesa e toka pa fund e tjera më radhë, thonë, për pas këti duhet vemi, për kë pas ka qenë jo vetëm, pas ka qenë lubia mi i madhë, do më dhe një dhe Shqiptarve, kë nuk pas ka ardhë vetëm për të vrarë, për pas ka ardhë për nga grabitur neve, e për të nga varfruar ne, si shna varfruaj dhe i bejnë lidhjet pas taj, pse shkatroj u shtërin, i bejnë lidhjet, pse i shkatroj ato 500 duzina e fabrike, i bëjnë lidhjet, përse vrau në 97-ën, mbas ju vodhi 3 miliard dolar shqiptarve me firmat piram, piramidale, pra mbi 3 mi e catë vrar, pse bëri gërdec, pse bëri një sinjanare tjera tjera me radhë, kështu që kë në këtë situatë, më dhe nuk të, të, të një qitet njëri në Avokat, në që qëllë se në këto zhvillime, do dojtë bëhe dhe një pyëtje. Ju jeni ndjekës i zhvillimeve politike. Ishte era e parë që partia socialiste u të entua të dijëj, pse ndodhi pikërisht në këto moment avokat, ky ka qenë një reagim spontan, me ndoni se ka pas një urdhër për ta bërë të veprim, qëfar qëllimi kishte djegja e një partij e cila në fakt se cili ka pinjet e veta dhe se cili përfajsona te që pinë dhe në fakt nuk është problemi një parti, por është mënyra e qeverisës. Por nuk është akti i parë që ka ndodhur kënë edhe një historinë botërore. Ju keni parasysh që Hitleri, para se të njiste uh, atë revanshin uh, fashist për të bërë ato masakra që njerëzore në në të gjithë botën, në luftën e dytë botërore, a i pikrishtë e nisi me djegjen e partive të tjera, të selive të tyre, kështu që kë Berisha kishtë në të mërë të shemblë, sepse realishtë është një, një një diktator, një diktator fashist, kuptohet i një vendi të vogël, por që marë në raport me, me numrin e popullësis edhe të si përfaqje skatrore, mund të meret si njëndër si njëndër fashistët dhe genocidistët që i ka bërë gjenocit popullit vetë nga më të mëdhenjit e botës, ma dje kë vetëm Leopoldi i dytë Leopoldi i dytë ja, ja kalon në, në numur se edhe Hitleri vetë nuk ja kalon për numurin që ka vrarë do më thënë në Shqipëri uh, gjithmonë flasë në raport me popullësi edhe me uh, uh, teritorë sa e kemi teritori ne në këtë vend a i luftën civile e ka patur herët në gjakun e ti, a i luft civile bere që kur mori partin demokratike në fillim të në edhjet e njëshit, dhe vazhdimisht edhe kur herëdi në pushtet, a i gjithmon ka bërë luft civile. Bërë luft civile se e do gjithë njerë se linë e partisë socialiste në shkodër. A i bërë luft civile sepse në zgjedhjet e majtë vitit njimi e 1996 e gjashtë, i mori ato andartët serbo-greko t'alkajedës me gazideden në krye dhe beri masakër kundër forcës kryesore politike që herdim për shtetë të më thënë de facto në vitin 1996 e i fituan zgjedhjet masivisht, e tëra sondajet të regoni që i fitus ishë këta me mbi 70% votave në 96-ën dhe i masakroj i jakosi e të tjera duke ven, ven shqiptarin kundur Shqiptarit. A i beri luft civilin në 97-ën e keni parasysh që i mobilizoi Veriun, u dhe armë, jo vetëm Veriun, për edhe vendet tjera edhe di e bisedonja me një ushtarak, edhe më tha që i kam hipur dhe unë makinë, thë mobilizoj dhe mua, thë a hipan makinë atje në ersek të, të asaj në, në kolonjë, thë për të vajtë për të luftuar kundër jugut, dhe pasaj kur vajtë në rinfarë rrugë, thë u këtë e mbrapës të këshime arme të gjitha, thë dhe thëmë që me njerëzit tanë do luftojmë Për, për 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 bishtin e Saliut dhe jemi kthyer në rrugë tha në të. Pra e bën i luftë civile edhe në 97-ën dhe solli mbi 3000 sa vrarë, ai luftë civile donte edhe me djegjen e Partisë Socialiste tashmë, se është realisht luftë civile. Imagjinoni, ti vjen djegselin e i partie e cila është në pushtet dhe e cila ka mbi 60% votave të shqiptarëve që merr dhe në çdo zgjedhje ka provuar këtë. Të pak të në nëndë zgjedhjet e fundit e ka provuar një gjithë tjilë që ka fituar nëndë me zero rezultati. Dhe kur ti vetë e dje këtë seli, kjo është provokimi mi rend që ti i bën popullit. Se kjo popull që më të forës politike, ka të drejtë të nëzjeri dhe kjo njerëzit e vetë, dhe, vet, dhe vi i seli tende, të vitë djegi se linë të shkatrojt dhe ty komplet. Po qarë qar do të sjeli kjo? A nuk sjeli si kjo luftë civile? Sepse si e bere të bëjnë. Pra, ky njeri për këtë shkak edhe e bën dhe unë prandaj thash që është një kryengritje kjo që ai ka bërë edhe me synime të tilla. Po për një element të tillë, të tilla gjëra, domethënë do do presësh dhe ky derisa të bilbilosi aty tek pallati, ë uh, edhe derisa të ketë frymën, ky do të ngelet gjarpër, domethënë do të ngelet serb edhe grek. Avokat, nëse që ne qëndrojmë në këto zhvillime Gjatë intervjisi që unë po bëjmë e ju, dy e er, ju keni lidhur Al-Qaedën me Saliberishën. Në fakt e në akuzat forta, por duat pjës e për vete, por dhe për teleshikusit. Nuk është dhe gjuar kur, në fakt këto e në akuzat forta, unë vetë, më stem nuk është dhe gjuar kur, por unë vetë nuk i kam gjuar. Qa ju jeni i ri, faktikisht. Al-Qaedën, sepse edhe fakti që jam i ri, se dhe akuzat forta publike cilat nuk janë artikuluar shpesh në media dhe për mua shere par që i gjoj. Ju jeni i ri faktikisht, por edhe duke qenë i ri, në kohën që ka ndodhur një juve nuk e di qatë dhe të linje keni juve. Në dhjetë aja më në 94 Në dhjetë, ke qenë ti, kur sali u takua me Bin Landenin këtu në Tiranë. Se ti unë fare këta vokatë unë. Dhe ishtë takuar në prill të vitit uh, uh, 1994. Unë atëre ka, ka qenë këtu qen Bin Ladeni atëre. Kam qenë me Bebelina kur diskutonin të Dhe, dhe, dhe jo vetëm u takua Saliu, por Saliu kishte agent, domethënë të Bin Ladenit, kishte kryetarin e shërbimit informativ kombëtar shqiptar, Bashkim Gazideden. E kur edhi problemi pastaj që ndodhen ato që ndodhen në 97-ën dhe Gazidede do të akuzoj për gjenocid, se kishë berë genocid, sepse a i kje komandanti kje u dhikte operacionet e Shqipërisë veriut kundur Shqipërisë jugut edhe për të bombarduar edhe për të edhur në erë burgjet e tjera ku ishin të burgosurit politikë në Shqipëri atje në bënd që tjera kjo gazidede mori arratin dhe njerëzit ton kje kë kërkoj strehim politik në Turqi. Gjenjen është një mashtrimi math, a i strehim politik kërkoj në Iranë tek njerëzit e e uh, Alkaedës atje tek, uh, tek Binlandeni, a i jasiguroj do më thënë vendin ati ku do të rinte dhe qoj Saliu atje atë. Saliu nuk është problemi se u takua me Binlandeni në vetën por futi investimet të Alkaedës këtu në Shqipri shikoni këto kullat, kë shikoni aty dyja janë sekuestruar nga shteti Shqiptarë dhe janë marë këtu në mes të tiranës por uh, ishin të Talkaedës, ata financuan dhe prun bizneset e tyre. 500 forca pruri Bin Ladeni këtu në Talkaedës në Shqipëri dhe i stërviste edhe në Korç, edhe në Pogradec, ata. Dhe i stërviste për të mbajtur në zap dhe për të bërë akte terroriste në Europë, për të bërë akte terroriste kryesisht në ambasadat e shteteve të bashkuarat Amerikës. njëra prej cilve, pra synimi ishte dhe për ambasadën Amerikane këtu në Tiran. Dhe nëse shtetet e bashkurat Amerikës e shpallin on ngrata sa liberishën dhe jo vetëm sa liberishën, po si ndryshe nga gjithë diktatorët e tjerë që ka shpallu shtetet e bashkurat Amerikës në ngrata, apo që janë dënuar në dërkomtarisht për krime, për genocidet tjerë, duke futur me Pol Potin, diktatore, me Saddam Husseinin, me Gaddafin, me polpo, me të tjere, do më dhe në radhë atët të kilit, pinocetin e tjera, ata u goditën vetë, u goditën se ishin fashist vetë, po nuk u godit gruaja, nuk u godit vajza, nuk u godit djali, nuk u godit dhendri, nuk u godit gjithë familia, si që u veprua faktikisht me sa liberishën. Qka do të thotë, që është nga më të rezikshmit edhe se këta diktatorë të tjerë që kanë bërë, se kur të futen dhe të prekin derin familje të gjithë pjestartë e saj, se të gjithë i ke futu në organizatën të ndë terroriste kriminale, do të thotë që aki, aki e rende e madhe është plaga. Kështu që kë aji me këta njerës ka bërë faktikisht krimet një pasjeshme dhe nëse ambasada amerikane e boshatisi dhe la vetëm ca pastrus aty dhe rojet në ambasadë dhe i hoqë i gjithë personelin e vetë, i hoqë i pikrish për shakë të ti reziku dhe u desh për mbjusja e madhe në vitin 1997, kur saliu mblodhi dhe valigjet, mblodhi dhe lekët e bangave që vodhi duke filluar me, me thesarin e shkodrës, që vetë ma mori 5 milion euro i futin valigje edhe dhëndit e ambathen në përmjet uh, italisë që t'i dhe që e ndaloj Fatos Nanua për të keqen e Shqipriz dhe të Shqiptarve dhe e ndaluan ata bandit të vetë në basi morën garanci që nuk do t'i ndodhë të gjë ndaloj këtu në Shqipri dhe u bë vazhdoj të bësh uh, e keqa e Shqipriz dhe e Shqiptarve por të gjitha këto shtetet e bashkurat Amerikës i kanë jash zagonisht të qarta edhe të ditura edhe të jetuara që ky eshtë, ka qenë eshtë edhe pombetet agent i serbve agent i të mërshëm i gregve sepse për shkakt të kësaj agenture që ishte e për shkakt të rekrutimit që i bën si si agent të tyre e i të keqës së Shqipëriz dhe Shqiptarve, kjo edhe shqiti detin, u a shqiti grekve, edhe u dha grekve qëfar donin, ma djetë do ndet jepte edhe sarandën në përmjet Belerit dhe u adha i potish për ta, por që uh, ishte su qelëtësia e Shqipriz dhe Shqiptarve, të cilët i treguan vendin Belerit dhe sarandë edhe himarën, e lanë aty ku ishte, sepse nuk do bësh me rota dhe ta merte uh, shovinizmi grek, dhe që uh, e kemi me, me, me kryetar bashkije me zgjithet lira edhe të ndershme sot. Pra, kjo nuk është thashethem këto që po u them themun, por unë gjë, yeah, më thënë, e ve në dyshim, ose më shumë, jam kam një loj paknaqësie edhe si profesionist, që shtetet e bashkurat Amerikës, kur e shikojnë që kjo ka bërë krime ndërkomtare, kur shikojnë që kjo bashk me me grekët, po saqërisht me klanin e janullatusit në greki, spijun të regjur, serbë në, në thelbin e tyre mbrojtës të, të Milosevicit, ata pikërisht bashkë me sali bën edhe aferën e armëve edhe të karburanteve që i adham pakursim e, serbis dhe që serbija me to edhe bende masakra në, në Bosnje me se brenica me e, të tjera edhe së masakra në Kosovë e tjera më radhë dhe duke thyrë e mbargun e armëve dhe të karburanteve të OKB-s, nuk e marin pull poste, si që marin diktatorët e tjerë, si që kanë marrë edhe në vendet tjera dhe t'i gjukojnë atje në shtetë dhe bashkorat Amerikës për krim ndërkomtar, Pona i lënë nëj nëj kam bërë të shkimë nëj, që të merem nëj me, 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 me kindra krime që ki ka bërë Sali Berisha në Shqipëri, edhe që spaku nuk ka fuqi, do më thënë vetëm të i shtypi atje në kompjuter, uh, akakuzat kundër ti, aq mal i madh e shber atje në, në spak me, me, me dosjet e Sali Berishës, dhe të krimeve ti dhe të familjes ti dhe të bashkëpunëtorit ti, i lirë meta me familin e ti. Avokat, do dohet bëhe dhe një pytet fundit e cila lidhet me krimi në një partije të re opozitare, tja thas e shkryuar nga Enkelej Dalibeja i dhe një grup, pra, mësë të themë Enkelej Dalibeja i për po një grup kolegjal, por që emrat kryesor janë Alibeja kulluri, thupi, këta janë emrat pakten publikisht njohur në këto momente si e shikoni krijimin e kësaj partije në këto momente, a e dopson në opozitën, a e forcon, qëfar përndotë brenda opozitës? Uh, janë krijuar shumë të reja në këtë vend, si kurse edhe janë ndarë në partia demokratike, kanë ndalë edhe pjezzat tjera, edhe kjo unë këshu do të konsideronja, para kësaj ka qenë edhe alianca demokratike, apo ka patur dhe partit të tjera që i kanë dalë, apo edhe Jozefina krijoj partit tjetër, apo edhe Astrid Patozi, Astrid Patozi krijoj partit të tjera. Pra, eshte një parti faktikirë.